Biznes pa kufi, oferta më e favorshme në treg. Banka ProCredit ju lidh me partnerët tuaj të biznesit kudo në botë, me transfer të shumë të shpejta dhe çmime shumë të ulta. Urdhëro transferte nga platforma e-banking dhe përfito 2.5 euro për transferet ProPay që kryen brenda rrjetit të bankave ProCredit, çmime të ulta fikse për transferet dojse dhe 0 euro komision për transferet hyrëse. ProCredit, banka ime për biznes.